në nartë po ndërton dhëndri Donald Trumpit, apo Edi Rama me kastratin. Dua të sjell urgjentisht në vëmendjen e këtij kuvendi një masakër mjedisore që po ndodh aktualisht në zonën e Pish-Porto Nartës, në cilën makineritë të rënda prej ditësh tashmë kanë ndërhyrë në mënyrë barbare në një zonë mjedisore të mbrojtur. Madje ndoshta në zonën mjedisore më të rëndësishme të vendit nga pikpamja e monumenteve natyrore dhe të biodiversitetit. Aktivistët e shoqatave mjedisore prej ditësh tashmë kanë vënë alarmin edhe nëpërmjet rrjeteve sociale, veçse duket sikur askush nuk di asgjë, as se kush po ndërton, as se çfarë po ndërtohet, as nëse ka leje mjedisore dhe as nëse ajo zonë është nxjerr nga zonat e mbrojtura. Për dëgjesa publike as që bëhet fjalë fare, por edhe në takimin që është mbajtur me ministrin e mjedisit zotin Jaupaj, ai është shprehur se nuk ka informacion për asgjë. Tani, këtu ose kemi një shtet analfabetësh, ose kemi një shtet mafios, që ka një lloj omertaje, një lloj pakti për të mbyllur veshët dhe syt, edhe pse ndërhyet përsëris në një zonë të mbrojtur në ditën me diell. Në atë zonë ka vetëm makineri të rënda me logot e Kastratit, të Salillarit, Altea Geostudio dhe të UCC-s. Këta janë shteti në zonën e Nartës, asnjë si thua prani e policisë të shtetit apo e inspektorëve të mjedisit. Dua të citoj këtu tekstin e kapitullit 27 të piketës përmbyllëse për mbrojtjen e mjedisit, ku shkruhet, dhe po citoj: Shqipëria duhet të përshtatet me legjislacionin e BE-s në fushën e mbrojtjes së natyrës, duke abroguar amendamentet e papajtueshme të ligjit për zonat e mbrojtura të vitit 2024. Dhe këtu e ka fjalën për amendamentet që lejojnë rezorte me 5 yje në zonat e mbrojtura, dhe po vazhdoj, dhe duke abroguar ligjin e vitit 2015 për investitorët strategjik. Tani, Sofiani nuk ndodhet në sallë, veçse duhet na përgjigjet nëse